Dalin të tjera detaje nga raporti i kontrollit të lartë të shtetit i cili dha alarmin mbi atë që ndodhte në spitalin onkologjik në QSUT. Pak ditë më parë KLSH mbylli një audit ku doli se mungojnë aparaturat, ilaçet dhe pacientët lihen në mëshirë të fatit, por këto nuk janë vetëm probleme. KLSH ka zbuluar se edhe vet godina është rrezik për pacientët. Alarmant është fakti se kati nëntoksor i cili është totalisht jo funksional. Është i papastër duke parashitur risk për burim infeksioni tek pacientët. Në raport thuhet se kati nën tok me sipërfaqe prej 490.9 metër katror është i papërdorshëm dhe është kthyer në një ambient ku mbizotron lagështia, është i papastër, rezultojnë pajisje mjekësore të papërdorshme, rafte, tavolina ku pamjet flasin për një situatë kaotike, çka përbën një risk potencial për infektimin e ambienteve më sipër, nga ekzistenca e brezve dhe mikrobeve të ndryshme që mund të jenë në katin nën tok. Po ashtu probleme janë vërejtur në katin e 3 të godinës në njësinë e radioterapisë, ku në disa nga dhomat e pacientëve ka lagështirë. Në ditët e nxehta të verës, pacientët përballen edhe me vapën e madhe në mjediset e brendshme, për shkak të problemeve teknike në sistemin chiller. Sipas KLSH-s, mungesa e infrastrukturës së nevojshme të godinës së spitalit ndikon negativisht në cilësinë e shërbimit të pacientëve. Për këtë arsye është kërkuar dezinfektimi menjëhershëm në katin nën tok dhe të merren masa në kate me lagështirë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.